Allahu Azza wa Jalla falenderoj. Dhe prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Dërgojmë salavatet dhe përshëndetjet më të mira pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij besnik sahabëve dhe gjithë atyre besimtarëve që e pasojnë rrugën e këtij pejgamberi. Ajetet të cilat inshallah do të flasim janë prej surës Furqan, ku flasin për cilësitë e besimtarëve. Allah subhanahu wa taala në disa vende në Kur'an flet për besimtarët. Se me të vërtet në krejt njerëzimin, krejt njerëzit që ka kriju Allah subhanahu wa taala, besimtarët Allah azza wa jall i do në veçanti, i trajton pak më ndrysh, ju drejtohet pak më ndrysh. Kur flet për ata, flet pak si që ka hije besimtar. Edhe na, inshallah, jemi prej atyre, jemi në radhët e besimtarëve. Aqë sa, pra besimtarët nuk janë krejt në nivelit, me gjithat, jemi në atë që në të cilin i ka thirë Allahu subhanahu wa taala që të besojnë në pejgamberin e tij, ta pranojnë këtë fenë të vetme të Allahut, fenë islame. E Allahu subhanahu wa taala për shembull në surën Al-Asr, edhe pse është me 3 ajete, aty Allahu subhanahu wa taala e jep një garancë shumë të madhe kush e përmbahet atyre instruksioneve. Thotë wal asr innal insana lafi khusr, pasha kohën, thotë Allah. Me të vërtet njeriu, krijesa e njeriu është në humbje. Pastaj thot illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. I ka përjashtu prej humbjes, i ka përjashtu ata që besojnë, bëjnë vepra të mira, bëjnë këmbimin, domethënë i thrasin të gjithë marrëdhënie e ndërsjellët për ta thënë të vërtetën, edhe bëjnë sabër. Se kur ta thush të vërtetën hasën probleme, e bëjnë sabër. Kush i mbush këto 4 gjana, jetën e tij do të jetë i shpëtuar. Në surën Al-Mu'minun, Allah subhanahu wa taala po ashtu jep një garancë të madhe, thotë qad aflaha al-mu'minun. Qad kjo në Kur'an kur janë qad me folje në kohën e kaluar, qad aflaha al-mu'minun, me të vërtetë pa dyshim kanë shpëtuar besimtarët. Ati përmend ata të cilët janë në namaz të kujdesshëm, alladhina hum fi salatim khashiun, janë në namaz të kujdesshëm, që japin zakatin, nuk mirën me gjana të kota, e mbrojnë nderin, emanetin, po ashtu e ruajnë, namazet i falin siç ka urdhëruar Allah subhanahu wa taala, formën, kohën e kështu me. Edhe pastaj thot këta janë ato trashëgimtarët. Çfarë trashëgimtar? Thot alladhina yarithuna al-firdaus, ata të cilët kanë me trashëgu Firdausin. Hum fiha khalidun, atin Firdaus do të jenë përgjithmonë, inshallah Allah na ban për atë. Do me thonë, krejt kjo biseda jonë që sjellet në këtë jetë, që Allah subhanahu wa taala na ka lënë të besojmë, të jetojmë në këtë planet, në këtë vend banim, ila ajalin musamma, deri me një kohë që Allah e ka caktuar, secilit ja ka caktuar xhelit. Deri në çat xhel edhe dush mund da piktuit. Deri në çat xhel që ta ka caktuar Allah. Ti nëse arrin me ndihmën Allah subhanahu wa taala në mëshirën e tij, ta ruajsh këtë besim, kjo është suksesi më i madh. Për këtë sukses na po flasim. Kjo është suksesi më i madh. Ka suksese të ndryshme në jetë që i arrin. Veç suksesi më i madh, nëse ta ka mundsuar Allah, është ajo munda prej kësaj dunjaje me iman. Edhe na shpesh kur shkojmë në të pamë sa bollok dikon, kur ka vdek dikush me iman, inshallah iman. Sa është shumë me rëndësi, që është me rëndësi. Ata që ndahen me iman prej kësaj dunjaje, i pret një pritje madhështore në ditën e Kiametit. I pret një pritje madhështore prej kujna? Prej melekëve. Subhanallah. Melek dalin edhe rreshtohen edhe thënë habitën, çish mujte, i thënë njeriut, si mujte me arrit në përqëto sprovat e dunjajës, me kalu me hinë këtë derën e xhenetit, me ardhë një momenti me hinë këtë derën e xhenetit. Edhe ato përshëndesin, ato të presin pritje madhështore. Kur gjë nuk janë pritjet e kryetarëve që i presin këtu me ato stazat e kuqe, me ato të pikat e kuqe. Kur gjë janë ajo, hiç.
i bin gardën e ushtarëve atje, ku i diçka i presin ushtarë. Kur dalin me lekt, shohish me lekt të presin, pse i të hika dera xhenetit. I thuin me lekt përshëndetje, selam, tiptum, selamun aleikum tiptum. Paqë për juve, me të vërtetë keni meritu. Qoftë kjo mirësi për juve. Masi keni mrije në për këtë të gjana që kemi pa në dunja, ti mrite me rrit besimin, ti meriton këto. Meriton me marrë këto. Inshallah Allah na e bën nasib. E ne do të flasim pak për disa cilësi të besimtarëve që Allah subhanahu wa taala i ka përmendur në surën Furqan. E inshallah duke i fol për këto ajete e gjejmë veten këtu inshallah. Shpresojmë ta gjejmë veten këtu, ato janë ndjenja. Jo dëshirë, kështu ndjenja, inshallah jemi prej atyre. Spari Allah subhanahu wa taala një herë, edhe kjo shumë e rëndësishme, është mirë mi ditë këtë gjëna. Thot tebaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. I fillon këto ajete Allahu azza wa jall duke tregu për kozmosin, për qiellin, për zbukurimin e qiellit me yje. Edhe qoftë i bekuar pra Allah i cili ka bë qiellin burujan plot yje. Yjet Allah shkenca më moderne nuk ka mri me ditë numrin e tyre. Bota e yjeve, planeteve, yjet, sot e sot shkenca po mundohet me zbulua dhe zbulojnë gjëra të ndryshme. Thot vajala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraj diçka që ndriçon, flitet domethënë për diellin. Wa qamaran munira edhe hanën e ka bë që e reflekton dritën. Hana si objekt, si trup qiellor, s'ka dritë. Hana që e shohim që po ndriçon, nuk ndriçon, reflekton, domethënë atë dritën e diellit e reflekton. Këtë trupat qiellor përpos diellit, që i shohim se po bëjnë dritë natën, e reflektojnë atë dritë, e reflektojnë. Domethënë ka yje atë që janë larg, çka reflektimi i asaj drite nuk ka arritë ala këto, edhe pse ai reflektim qarkullon me shpejtësi 300.000 km në sekondë. Reflektimi, shpejt, 300.000 km në sekondë, s'ka arritë ala këto. Domethënë hapësirë shumë e madhe. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Shikoni Allah subhanahu wa taala në çfarë mënyre e paraqet ndrimin edhe natës dhe ditës. Thotë ka bë, thot ai, edhe ai, që ke Allahu subhanahu wa taala që e bani këtë qiell, këtë yje plot. Është i njëjti çaj Zot që e ka bën natën edhe ditën khilfatan ndrohen njëra prej tjetër. Ndrohen njëra me tjetër. E kindrimi i natës dhe ditës janë do gjana natyrë. Është mirë njeriu me meditu. Meditimi që atë që ka kriju Allahu mund dalë me këshirë yjet, mund dalë me këshirë kodrat, lumejt, liqenet, detrat, natyrën, gjelbrimi, stinet, ndrimin e stineve, ndrimin e natës dhe ditës. Ka njeriu që ka sheh. Edhe ky meditim rreth këtij gjanave është ibadet në veti. Është ibadet në veti. Por pos këtyre ibadeteve që i bën, është një ibadet që Allah subhanahu wa taala besimtarët kur i përmendën, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wa yatadhakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ata që e përmendin Allahun në këmbë, ulur dhe shtrit. Edhe çka meditojnë në krijimin e qiejve dhe tokës. Meditojnë, subhanak ma khalaqta hadha batil. O Zot, i e patëmeta, i madhëruar. Këto si ke kriju kot? Nuk janë të kriju me kot. Çka është qëllimi, çka duhet me bëna? Faqina adhaban nar. Qëllimi çka është na ruaj prej zjarrit xhehenemit. E këtu tash po thot ai është i cili e ka bë ditën dhe natën të ndrohen, natën e ditën ndrohen. Një për argumenteve thot limen arada an yadhakkara aw arada shukura. Për cilin të do që don pak me meditue, mi shku menja pak rreth kësaj, rreth këtij ndrimit të natës dhe ditës, apo don të jetë mirënjohës.
Unë shpejt kalimti dhe ta përmendi veç një mësim që mund ta marrim prej ndrimit të natës dhe ditës. Në këtë objekt për shembull, kemi poça ndriçues, dritat këto. Na kur him këtu, është terr për shembull. Natën edhe këtu mbrenda është terr. Edhe dojna me ndriçu këtë vend. Edhe veç e prekim atë qelsin. Tak edhe kallet më njëherë drita. Më njëherë ndriçohet. Nëse je duke flet një orë, 2 orë, edhe terr, edhe vjen dikush ta kall dritën. Ki fleti 2 orë, 3 ndoshta, ta kall dritën. Çka bën njeriu? Ha? Çka bën çat moment? Ha, ai mshel sit. Pse? Prej asaj errësire plot, vjen dikush ta bën këtë ndriçim, me njerëzit dhamin. Do me thonë, njeriu nuk është i gatshëm ta durojë kontrastin. Me njëherë prej terë dritë e madhe, me njëherë. Së është i gatshëm. E mundon ajo, e shqetëson. Andaj Allah subhanahu wa taala, që ka po thot në këtë ajet. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan. Ai është Allah i cili ka bërë natën edhe ditën. Khilfatan, të ndrohen njëra me tjetrën. Mirë, po çka? Liman arada yadhakkara, arada shkura. Për njerëzit që dojnë të nalën, të meditojnë tek ndrimi i natës dhe ditës. Ta studiojnë pak që këtë ndrim, edhe të jetë mirë njohës se çfarë begatina ka dhënë Allah. Shikoni. Nëse është natë, tash natë, as jemi në këtë kohë. Kjo nata, kur të vjen dita, çish vjen? Shkon nata, më një herë vjen, më një herë dita? Apo vjen gradualisht? Shkon nata, shkon pak, ja fillon pak ashtu të zbardhat, pak zbardhat. Tuar ka sabahi, ka dal, edhe ka para dita, dreka, vjen ndriçimi bëhet më i madh, apo? Po të ishte prej kësaj errësire, të vinte drita e drekës, na krejt njerëzimi kishme me qenë të verbër. Si la kuricet. S'kishme mujtë më me duru këtë kontrast. Po, si duhet, dal nga dal, gradualisht. Njeriu, Allah subhanahu wa taala kështu e ka bën. Kështu e ka bën natyrën e njeriu që gradualisht. Stinët, a prej dimrit tash, a vjen vera 40 gradë, apo ka diçka një stim mes? Ka një stim mes dhe pranë vera, as dimër, as verë. Ngrësia është mesatare, ftohti është mesatare, nuk është ndimën, acar. Pastaj vjen vera e nxehtë. Mirë, po edhe prej verës a vjen dimër? Jo, duhet gradualisht. Është një stim e mesme, cila do të thonë vjeshta. Edhe kështu njeriu e ka. Edhe Allah subhanahu wa taala në fe ka bërë kështu gradualisht. Kur ka ardhur Kur'ani, a ka ardhur më një herë sa ka ardhur pishpellës pejgamberi falni 5 vakte namaz? Jo. Alkoolin si e ndali me 3-4 etapa. Pse se s'munët bash kontrast, një herë, nuk është i gatshëm njeriu. Jemi krijesa të tilla që nëse dojna me marrë në mësim, marrëmi. Edhe prej gjallave natyrë që i shohim. Pastaj këto argumente tjera në Kur'an që i ka përmendur Allah, shumë i kuptojmë edhe më mirë. Nëse dojna me meditue, kështu. E gjën më të shtrenjtë që e ke në trupin tanë është mendja. Mendja ti dallon, ti të ngrit, mendja të hep këtë heshi, çka e kije në jetën tonë, të hep mendja. Se njeriu, nëse ka dhe trupin më të mirë, veshjen më të mirë, hekja mendjen, kur shans vlen hiç, do të them, s'ka kuni far vlere para. Ama mendja është ai zbukurimi më i mirë, do të thonë njeriu, për këtë shkak të ka nderuar Allah, nderoja Allahun. Nderoje vetën me mendje që Allah subhanahu wa taala ta ka dhënë. Tash Allah subhanahu wa taala po do me fol për besimtarët, fol një herë për galaktikën, fol për këto gjëra. Allah subhanahu wa taala na ka lidhur ngushtë me këto gjëra të natyrë. Mirë po, e ka thonë limen erad për ata që dëshirojnë me lexu këtë libër të hapur, libër që e lexon nëse do, e lexon gjithkush. Hapi sit, medito, këshir, si ndrohen nata me ditën, si ndrohen stinët.
ku është ai gjelbrimi gjallë verës dimrit, ku është humba ai gjelbrim, bin gjethet, vdesin, dalin tjera, edhe jeta janë kështu. Vjen një ditë vdesni, ndami, ringjallni që tërgu. Në këto gjana duhet një marrë. E tash, Allah subhanahu wa ta'ala në vijim, thot, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Robërit e Allahut, robërit e mëshiruesit, janë ata të cilët kur ecin, kur enden në për tokë, në për dunja, në jeta, yamshuna ala al-ardi hawnan, këto e ka let e ka për qëllimin shumë me një elegancë, shumë me një maturi, edhe dallohen, besimtarët dallohen kur dalin hecin apo. Për këtë çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, janë do robër, janë do njerëz që tjerët kur t'i shohin ju kujtohet Allah, se kanë harruar. Kur t'i shohin ata njerëz ju kujtohet Allah. Nëse ti je një pamja jote, qëndrimi yt, sjellja jote, raporti jot që ki me tjerët, e bën shkak dikush ta kujtojë Allahun, ti je një prej më të dashurëve të Allahut azza. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Yamshuna ala al-ardi hawnan. Mirë, po këto njerëz ndonjëherë sprovohen. Janë sprovuar pejgamberët më të dashur të Allahut. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Kështu na për çdo pejgamber kemi lënë të ketë armiq, prej insanëve, prej xhinave. Shejtana ka thonë edhe prej njerëzve, prej xhinave. Shejtani ka qytë Allah. Të kenë edhe ti del edhe sprovohesh me njerëz të ndryshëm, ignorant, nuk din. Mirë po, çka dush me bëti? Dush me sabër. Do të më durim me këta njerëz. Allah subhanahu wa taala, kush janë këto besimtarë, robërit Allahut? Këta ecin ngadalë, me maturi, wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ai ignorantët kur i fin ato me fjalë të ndryshme, i provokojnë, çka s'ju thonë i shajnë, ai kthehet i thot selam, paqë. Selam aleikum. Ishte një rast moti para disa viteve në pazar kur dul bostani, shiçin bostan. Kalon një vlla me mjekër kështu. Shkon në pazar, dhe na shkojmë blejmë pazar diçka. Mirë po, subhanallah, njëri të shit bostan kishin hangur aty ato livoret edhe i gjum. Ja ban këmishën ket me nishana. Këmishë e bardh. Kthej dhe selam aleikum. Çka mi bën ati? E subhanallah, pastaj atë njeri ndërgjegja nuk e ka lënë përpos se e ka mundu ndërgjegja. Ai njeri është bë pezak namaz pastaj. Se të shkthiki, ku në bej atë temperamentin tonë me përdorë, s'ka nevoj. Mirë po, ki ka bo sabër, ndërgjegja pastaj se ka lënë atë, ki ka dhënë selam, Allah subhanahu wa taala po thot, këto robërit e mëshiruesit Allahut janë edhe kur sprovohen që kështu thonë, ju thonë paqë njerëzve. Selam aleikum. Paqja qoftë mbi ti. Edhe kështu janë rezultatet. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju e dini shpesh e kemi përmend na për derse. E kanë tërheq, thonë sahabët kur jemi e ka tërheq një beduin. Edhe ato jo na i kina të buta këto këmishat, ata para që kanë pas atëherë të vrashta. Kur e ka tërheq pejgamberi kur mi kthi sahabët thotë kuç ja kish bën këtu te tërheq. Pejgamberi alayhis salam ka qenë i fuqishëm. Sa 10 burra ka pas fuqi. Do të thonë një shpull që ja kish mshu aty për tokë kish. Çka është? Sahabët, njëri shpatën, njëri ku i di çka, dëni të kanë dashur me mit njërin. Çka i bën te pejgamberit kështu? Pejgamberi e ka rujt. Kiu ka çuditat. Unë e tërheqa pejgamberin ki po mbrun për tjerë. Do çka do? Do më jep edhe mua çka të ka dhënë ti Allah. Çka do? I unt jam. I uritur. Shkoni shpejt me një ushqim, një prum ushqim këtina. Sa ka hangur buk, i ka lënë ajo uria, i ka lënë hangur buk, e ka analizuar. Tash, me bark pak shumë, ka nisë me analizuar gjendjen, mas i hangur, vjen të pejgamberi dhe du me pranu islamin. Du me pranu islamin, qa që i ka lënë. Mirë, po pejgamberi se që kish këthime me vraqësi, s'ka rezultat, nuk ka rezultat. Kish me met ai në atë gjendje. Një sabër e pejgamberit ai u kthi u bë musliman, edhe kështu inshallah Allah subhanahu wa taala na bën edhe ne.
Pra Allah Azza po thot qalu selama, këto njerëz pra i kthejnë me përshëndetje, i dëshirojnë paqë prej Allahut, edhe nëse provokohen prej këtyre. Po këto robërt Allahut janë po ashtu walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Këto njerëz kur flenë tjerët, ato qohen natën, qatë ersir, veçohen me Zotin e tyre. Edhe natën e kalojnë duke u falë. Sujadan wa qiyama, të bon sejdë e qiyam, do thonë, e kalojnë natën. E pejgamberi alayhis salam ka thonë, namazi më i pëlqyer te Allah, më i dashur pas farzëve është namazi natës. Ai është namaz special. Namaz për robërit e veçuar të Allahut. Tash na këtë falën besimtarët 5 vakt namaz, ama namazi natës alon më të veçantë. Këto që i falën 5 vakt namaz të veçantë, po natën alon më të veçantë. Tash dikush i ka do shok, plot. Mbledhet me ato shok të bëhet. Mira më kur e ka një muhabet, kështu të na i thënë një fjalë bizbiz apo? Kur e ka, e thirr dë një shok më të ngushtë. Me ata me bisedu veç, diçka. Se një qëtë këtë muhabet krejtve. Edhe Allah subhanahu wa taala vin plot i falën 5 vakte namaz ama. Kur e ka një takim pak ma kiamul lejl me ata. Por ki namaz është namaz i veçantë, takimi i veçantë me Allahun subhanahu wa taala. E Allah azza wa jall këtu përmend këta. Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Pra këta njerëz të cilët kur flenë tjerët janë çu natën, më falën, edhe nata, më thonë, ju jabitun, i kalojnë këtë natën duke u falë. Ka tregojshin për një njeri që është falë sa herë natën, është falë. Se kalon asnjëherë në jetën e tij kiamul lejl. Ka ardhur dikush edhe e randon edhe s'qohet, thirr sabahi, aja merr vesh se nata ka kaluar, s'është quaj si qera natë. E falë sabahin edhe Allah alem sa kohë i ka shku të qajt, të botobe, istikfar, ja rab, qëfar gjëna i këmë bo që jëmë pramë, së që s'fala kja më lejlë. Këmë bo dhe një mëkat. Tobe, istikfar, lutje, për lutët, nesër në aksham, natën, mas i ka ra me flet, vjen dikush e zgjan. Edhe ki habitet, dikush për zgjan, se di, kush e di që ki du të muqun qatë vakt. Kush e di? Këtë më shefte ka pas, kur flenë tjertë, edhe ki mas ati, se hikaj, mas i e zgjanë, këtë hikë. Kur e shef, nuk është njeri, thot, ti me më zgjuva, thot, unë jam qaj shka të ranova në bramë. Unë jam qaj, shetan, unë jam qaj shka të kom ranu. Po pse e dhe me në qu? Sa unë, thot, qaj të lutjen shka e ki bon mas sabajt, më ke këput krejt. S'kam pun me ti. Vazhda. Shkon dikun tjetër. Abdullah ibn Omeri ka flet në xhami, ka qenë i ri, ka flet në xhami. E ka pa një ëndër. E kanë kapur, më kapën 2 veta, edhe më çuan në një vend. Çka më pa, zjarri i xhehenim. U trishtova shumë. Më thanë, mos e frikso, sjeti prej banorët këtu. Nuk jeti prej banorët. Ja kallzova thot këtë kushërinë në stime, ja kallzova këtë ëndër. E ajo i ka kallzu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu Abdullah i kishte pa një ëndër. Çka thot pejgamberi? Abdullahi, ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yusalli bil-layl. Abdullah shumë është një rob i mirë, shumë njeri i mirë. Veç ti shfal natën, edhe natën ti shfal pak, kish ndarë do kohë, shkon i kallzon. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Abdullahi, ma prej atë natë unë se kam lanë në namazën e natës. S'ka bo vakima. Kështu ka thënë pejgamberi, po, se ka lanë më. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. Këto janë të cilët në lutjet e tyre thojnë kështu: O Zoti, na largon nga ne dënimin e xhehenemit, se dënimi i xhehenemit me të vërtetë është i rënd. Dënimi i xhehenemit është i rënd. Mirë po, na thojnë kështu dhe vazhdojmë me bë kështu.
sa herë në jetën tonë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një transmetim, thotë 3 herë kush thotë o Allah bënë banor xhenetit, xheneti reagon ja Rab bënë banorin tim. 3 herë kush thotë o ja Rab, thotë më ruaj nga zjarri i xhenemit, xhenemi reagon. Në 4-ën herë xhenemi reagon. Ja Rab, thotë ruaj për meje. A është shumë 3 herë? 4 herë gjatë ditës. A është shumë? Po nëse nuk e bëjmë shumë na duket. 3 herë me thonë, jo, Zot banë banor xhenetit. 3 herë, o Zot ruajmë prej zjarrit xhenemit. Ti ki 24 orë disponim me thonë çka. Vetë reagon xhenetit, bësh banor xhenetit, vetë reagon xhenemi, thotë ruaje prej Allah. Para mendon, me thonë sa e këto janë ato lutjet që na duhet mi bëjë. Çto lutjet janë? Të bësh ti banor xhenetit, ruaj Allah prej zjarrit xhenemit. Allah subhanahu wa taala po thot për këtë robër lutje që këto i thënë, që të dëgjona i përmendin. Pse se me vërtet dënimi i xhehenemit është Iran. Dënimi këto kurgjans janë në krahasim me çka mund me qenë në xhehenem. Allah subhanahu wa taala inshallah na ruan prej zjarrit të xhehenemit. Thot innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Me vërtet xhehenemi është një vend shumë i keq. Xhehenemi shumë i keq. Për zakumin që ka thonë inna shajarat az-zakum ta'amun athim, thot Allah subhanahu wa taala. Pema e zakumit është një pemë shumë e idhët. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një pikë e zakumit, një pikë e zakumit merra në dunja, s'hat asnjë ushqim, s'mundesh me hangër asnjë ushqim prej idhësinës që e ka ai. Asnjë ushqim se në haram. Një pikë me radhë zekumit. Thot paramendoni ata që në xhehenem s'kan ushqim tjetër përpos zekumit. Ushqim kjo. Po mos flasim domethënë edhe sa dënime tjera, dënimi më i lehtë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka me pas migja jam, pse i ka ndihmuar pejgamberit, pse ka qenë mirëbërës ndaj pejgamberit, veç pse i ka ndihmuar, mirë po ka vdek pa besimtar, dënimin më të lehtë ai. Këmbët në xhehenem kanë mi vlu trunt. Thotë që kjo është dënimi më i lehtë. Allahu na ruaj prej zjarrit. Pastaj thotë walladhina idha anfaqu, kalon në temë tjetër, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana bayna dhalika qawama. Kush janë këto besimtarë? Besimtarët janë edhe ata të cilët se Allah subhanahu wa taala shpesh ka përshkruar se japin, mimma razaqnahum yunfikun. Na çka i kemi dhënë furnizim, besimtarët ndajnë diçka japin. Mirë, po kur ndajnë e kanë një farë rregullore, kanë një farë mase, jo veç me dhënë ose veç po e gjenjë mesatare. Apo kanë bejnë dhalike qawama, mes këtyre do të thonë as mos më bë koprac, as mos më lëshu dorën shumë, me gjithë një mesatare veç me dhanë. Se pejgamberi alayhis salatu wasalam i ka ndodhur një herë, përmendo pejgamberi i Allahut çfarë gjendje ka pas. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kur ka vdek djali vet, ka ardhur thotë ja Rasulullah këmishën. Ta mbuloj babën tem, këmishën, ja ka lip këmishën pejgamberit. Ja ka dhënë këmishën. Edhe kur ka ardhur koha e namazit s'ka pas me shka me dalë në namaz me fal, s'ka këmish tjetër, s'ka pas. E Allah subhanahu wa taala e zbret ajo që majni mesatare. Dush mi pas spaku dy po me dhon një veç një e ki dhe me dhon. E kemi mbetesh me një pozitë shumë jo të lakmueshme. Pra besimtari duhet me gjetë një mesatare edhe kur jep. Pastaj kalon në temën e akidës. Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun. Wama yaf'al dhalika yalqa athama. Tash Allah subhanahu wa taala këto e dim se na jemi besimtar dhe i lutim Allah çdo herë. Mirë, po në këtë lutje thot besimtarët, ato robërit e Allahut janë ata të cilët në lutje kur i lutën Allahut nuk ndërmjetësojnë, nuk shtin diçka, nuk i bëjnë shok Allahut, nuk i bëjnë shok tjetër kan. Kur e lutin veç Allah. Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Ata janë të cilët nuk e lutin dhe një zot tjetër përpos Allah. Një zot, është Allah çatina
i luten. Besimtarët kur falin namaz thonë iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Allahu t'i thonë namaz. A thonë kështu në Fatiha. Vetëm ti të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Çka më thon për ata njerëz të cilët del pi namazit e thot këtë namaz e ka thonë, kjo deklaratë e madhe, veç ti të adhuroj dhe veç prej teje ndihmë kërkoj. Deklaratë e madhe. Del pi namazit i ndodh diçka. Edhe çka shko te kral këzi, te teqa, ku i di banën e këtë, atje ai vlijaja atje. Kjo është tradhti. Kështu e tradhton Allahu subhanahu wa taala. Mi u lut dikush që ka vdek. Pale ku e di Allah, lëm të shikoj gjendjen ai person. Atë ki shkon i lutet. Ki shkon ai ku çfarë halli është, ki i lutet për dëni, si thonë këto, për kismet, fëmia s'është mirë, s'po bën atë. Shkojnë na për teqen, na për tyrbe, na për audhu billah, Allah na rujt atë. Allah azza wa jall ka thënë: "Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib." Kur të pyesin robërit e mi për mua, unë jam afër. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'a. Unë i përgjigjem lutjeve kur ata luten. Pra lutja nuk bën me ja bashkangjit Allahut kërkan tjetër. Se për të lut veç Allah subhanahu wa taala lut. Mushrikët e Mekës ja lut diçka që kanë dhënë me dorë, gur apo drum. Ibrahim alayhis salam kur e kanë thirrë në panajir, me shku me panajirin e idhujve. S'ka shku. E këto idhujt të tempulli i ka thi krejt e kalon veç të madhin. Kur kanë ardhë, krejt idhujt thinë, copa, këtë i. Veç një idhull i madh e kalon. Ka thonën, e ente fa'alte hadha bi alihetina ja Ibrahim. O Ibrahim, atje ki bon këtë me zotën atë tonë? Thot, jo, innehu, thot, që i madhi, apëshe ja kalon sopatën këton në karaharor. Thot, a i madhi u idhnu pak diçka, i caktoj krejt. I ka thonë Ibrahim, të Ibrahim, më thënë, apo talësh me neve, a i asë nuk nin, asë nuk sheh. Ibrahim e ka pas qëllimin me mrit e kjo. Me mrit e ki rast, me thënë, jo, po thonë nuk sheh dhe nuk nin po pse i lutesh? Si e drejtoni lutje, kam që ketë nevoj. Kujna, ti po thuaj nuk nin, nuk sheh. Nuk ndëgjon edhe nuk sheh. Ti shi lutesh, pse i lutesh atij? Do më thonë edhe kjo që e bojnë shumë në për disa vende, sidomos tarikatet, sufiste, në për vareza shkojnë, ju lutën, dë vdekmit aj, nuk sheh dhe nuk nin. Kjo vesh forma, se njësoj si mushrikët e Mekës në këtë aspekt. I lutën, diçka shka nuk sheh dhe nuk nin. Kjo është shirk, Allah në arrujtë. Allah subhanahu wa ta'ala thotë, "Walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar." Kush janë besimtarë, çka në duat, në lutjet e tyre nuk i shoqërojnë Allahut kërkan hiç. I lutën veç Allah. Po tjetër, në aspekt në raportit mes njerëzve, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Edhe nuk e mbysin ndonjë frymor që e ka ndaluar Allahu, por pas me hak. Do të thonë pas ka raste se njeriu mbytet me hak, me të vërtetë. Cilat janë ato raste kur njeriu e meriton mbytjen? Ha? Allah subhanahu wa taala thon Kur'an an-nafsu bin-nafs. An-nafsu bin-nafs. Nëse njeriu ka mbyt, ai mbytet. Një prej rasteve. Tjetër, nëse ka bëjë moralitet, ka qenë i martuar. Çka gurzohet deri në vdekje. Tjetër rast, nëse ka bën rebelizim, del për islamit, edhe është i ditur, i vetëdijshëm, men beddele dinu faktulu, kush e ndron fejen, atë ekzekuton. Po tjetër, nëse ka bën, më thonë, çrregullim të armatosur me grup ose vetë ose me grup, çrregullim të armatosur me hinë me shqetësu dhe një familje, me bën vjedhje, mbytje, këto, ata po ashtu edhe ata në kësi raste mbyten. Në ka raste kur e meriton mbytjen, ama kështu e ka ndaluar Allah subhanahu wa taala. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Edhe këto besimtarë nuk e mbysin frimorin që ka ndaluar Allah, e ka ndaluar illa bil haqq, përpose kur e meriton, kur janë dënime me vdekje.
Thot, wala yaznun. Edhe këto besimtarët e ruajnë moralin e tyre. Wala yaznun, dhe nuk bojnë immoralitet. Pra Allah subhanahu wa taala ka ndaluar immoralitet. E ka lejuar martesë. E ka lejuar për këtë shkak dënimet janë trepta në këtë fushë. Wala yaznun. Shikoni Allah subhanahu wa taala çka thotë për atë. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Kush i bën këto mëkatet? Këto besimtarët janë ata që nuk duhet t'i bëjnë këto. Po kush i bën këto? Yalqa athama. Ka më mbet në këtë gjendje. Më thonë, njollat që i merr me këto mëkate janë të këqija. Këto njolla nuk hiqen aq lehtë. Shikoni, janë do mëkate ku të shkosh në dunja, pa marrë parasysh feje, çfarë feje si takon, ai mëkat ku të shkosh i njëjtësh, këtë zonë për mëkat, vjedhja për shembull. Vjedhja. Edhe fetë më të devijuar, vjedhja është, zban, nuk lejo. Për këtë shkak, për besimtar është. Edhe me vjedh shumë keq. Ala ma keq, domethënë. Dikush që e ka bë plus vjedhjen me fetfa, me vjedh, ala ma keq. Keq me thonë, u 3 herë më keq. Allah subhanahu wa taala s'ka leju kësi gjana. Immoralitetin nuk e ka leju për umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe immoraliteti ku të shkosh me gruat huaj, më thonë me bëj immoralitet, është gjë e shëmtuar. Edhe feja më e devijuar këtë kështu e drejta. Për këtë shkak këto janë njolla të këqija. Wa ma yaf'al, kur vjen Kur'an, yaf'al, do të thonë edhe një herë ti merra në kësi mëkati, të bëhet një njollë, është vështirë me, do thonë të Allah pendosh, Allah ta pendon. Mirë po, atë hiqet prej të njerëzit. Të njerëzit ta hekin njerëzit këtë njollë. Nuk ta hekin. Në është njollë shumë e keqe. Pra njeriu me gjithë mundin maksimal do të më thonë ta ruajë moralin e tij. E kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ata të cilët, do të thonë, mas shumë diçka peshon në ditën e Kiametit. Mas shumë diçka peshon thotë al-khuluqul hasan. Morali i mirë. Ta ruash moralin, që ajo peshon mas shumti në ditën e Kiametit. Pse se me vërtet po duhet me bën njeriu sabër të madh, durim të madh, me ruaj çat moral gjatë jetës ti. Po çka ndodh me këta? Thot yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. I shtohet dënimi në ditën e Kiametit. Edhe mbetet përgjithmonë në të imposhtër, muhana imposhtër. Mirë po, nashtë të deri këtu, me këto ajete, mos dëshpromi, se në vijim, Allah subhanahu wa ta'ala e bëni përjashtim. Thot, illa men tabe wa amene wa amile amelen salihan, fa ulajke yubeddilu Allahu sejjatim hasenat wa kana Allahu gafurur rahim. Mirë, ta shpërmendi se çka ndodh me këta mëkate. Ma thot, përveç ata të cilët, shikoni renditjen vëllezër. Illa men tabe, përveç ata që pendohen, wa amene dhe beson, wa amile amelen salih, dhe bën vepër të mirë. Me çka e ka lidh tobën? Jo veç tobe, u pendova. Me çka e ka lidh? Me vepër. E ka lidh me vepër. Ai që i kishte mbit 99 veta. Erdh njëri i tha, a ka tobe? Jo, vetë 99 veta i kimit. A s'ka? Ja, 99 veta i kimit të tobe lip. E po ti bëj 100, e miti edhe atë. Ti bëj 100, pa të ramë dhaksaj. Ma heshëm janë. Ju bon normale mbitje. E takoj edhe njanin ai dietari shkon. Se na duhet me njoft Islamin, me njoft Zotin tan. Zoti jot ka për vetë është Gafur. Fal. Kush je ti me thon s'fal? E vetë tha, kështu i kumbit 100 veta. Ka doni rrugdalje për mua? Ka tobe? Çiki personi i mençur. Tha ka. Po të pendohesh, po jo me qëndrum aty. Çfarë vendi kanë këti 100 veta i kimit? Pas ka belaxhi shumë aty. Ki i fuqishëm, i fort, e kanë ngasmu dikush, kanë baru me vrasje.
E se ki njeri e menqër, po ki to, po nesër e prish, e nguz dikush apet e prish. Tha, qka ti largohu për këtujt? Ban tobe, a do më pështu ti për kësaj belas, në bytjes, largohu. A i boni tobe, tu largu ndra jetë. Erdhen me lek të azabit, erdhen edhe me lek të mëshirës. Kur e këshirin, në mes të rrugës. Se kanë thonë, ato jo joni, jo, ato jo joni. I joni se ka bët 100 rasje, a i tha joni se ka bët tobe. Kur e këshirën në mes, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Gjibrili kur e ka pa që është në mes, me flatra e ka shtit pa kaj vendi mirë. Kaj vendi mirë edhe kanë marrë me lek të mëshirës. Ku është kjo? Ki ka bët tobe, vepra e mirë e këtina cila është hijreti, për vend më të mirë. Illa men tabe wa amile amelen salihan. Ajo lavirja, parameno, laviritet, vepra ma e shëmtume që e ban njeri. E ka shit trupin me parë. Kur ka bët tobe, si që të gonë për nga meri së nasën, ka bët tobe, edhe është largu për ati vendit. Rrugës e ka gjetë një qenë, qofshit nderu. Qenë, ka dosh me pi ujë me një vend, u konë thella i ujë, taj burimi, poshtë, u konë ujë, s'ka mujtë me mri. Edhe vape madhe, shtrihet qenis ma për ngordh. Kur e ka pa kjo, qenin, më thonë, në gjendje shumë, për ngordh. E ka marrë këpucën e vetë edhe i ka marrë ujë. Edhe i ka dhënë me pi ujë. Është kthjellë qeni, është. Edhe ka lëviz. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allah ja ka falë. E ka falë para Allah. I ka ardhur vahi pejgamberit. Se Allah e ka falë çfarë? Mirë, ajo shpendu. Ku është vepra e mirë? Subhanallahu, qenit pse i ka dhënë ujë. Para mendon me dhënë njerit ujë. I ka dhënë qenit ujë, ka shpëtu. Këtë vepër të mirë ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Allah azza wa jall po thot illa man taba wa amila amalan salihan. Për pos këta që pendohen, besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Çka ndodh me këta? Çka ndodh? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatim hasanat. Allahu këtyre gjë që i pendon, më thonë ja pranon pendimin, edhe këqija që i kanë bërë, ja shëndron në të mira. Si e kuptojmë këtë natë? Edhe këqija që i ka bërë, ja shëndron në të mira. Kur ndodh kjo? Jo për çdo herë. Njeriu kur bën gabim, pendohet, ja pranon pendimin Allahut. Nesër apet bën diçka, ose mas nesër, ose kalon një kohë apet bën. Pendohet apet e ja pranon Allah. Mirë po kështu vazhdon. Mirë po njeriu, nëse e ka bën një mëkat, pendohet për çati mëkatit. Edhe më njëtën e vet nuk e përsërit çat mëkat. Çat mëkat që e ka bën përpara mëkat, nuk e përsëriti mas tobës, ja Allah ja shëndron të mirë. Ja shëndron të mira, vepra të mira. Pse më nuk e ka përsërit? Nëse e ka përsërit veç ja fal, ma nuk ja shëndron në vepra të mira. Mama, nëse nuk e ka përsërit më çat mëkat njëtën e vet, vdes çashtu, këtë ja shëndron në vepra të mira. Allah azza wa jalla ayat Kur'anor, yubaddilu Allahu sayyiatim hasanat. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah këtë ja shëndron në vepra të mira, se Allah fal gjithçka dhe mëshira. E Allah azza wa jalla prap thot, "Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah ta'ala." Çaj çka pendohet dhe bën vepra të mira, çaj me të vërtetë është pendu. Çaj ka bë pendim të vërtetë. Çaj ka bë pendim që në të sigurt se Allah ja ka pranuar. Në vazhdim thot, "Walladhina la yashhaduna az-zur." Kush janë besimtarët? Besimtarët janë ata të cilët nuk dëshmojnë dhe nuk bëjnë falsifikime. Me bë falsë diçka, me rrejt, me mashtru dikan. Dikush kur e mashtron dikan, e zë vetin të Zotit. Subhanallahu, thotë, ka i smer vesha. E mashtrova. Shko dil në pazar të bananat sidomos. Tu li far mashtrime me ato peshorët. Aja zë vetin të Zotit. Nuk është kur gjën s'ka, vetë ma shumë e kanë gatru vetën. Allah subhanahu wa taala ka thënë wailun lil mutaffifin. Mjerë për atë që masin mangës, i ka mallku Allah. Ata e zorin vetën. Walladhina la yashhaduna az-zur. Ata besimtarët janë të cilët nuk e dëshmojnë, nuk dëshmojnë diçka që është me rrejna, me mashtrime, me asë. As nuk bëjnë vetë, edhe si ndihmojnë dikujna. A i këni pa ju më gjyqë, shkanë të bënë. Me këtë rastet, në gjyqë të këtone.
Teatri më i madh në botë është Maqedonia. Ne na mësuan një objekt teatr. Këtë shteti teatri vëllazër. Lojna të ndryshme janë të bëu me neve. Me parë e njerëzve. Ai ka vjedh miliarda, para mëna këto pijunat 8 milion euro jep na pështo. Nëse ti jep 8 milion, taj çka ka bën? Kred, domethënë emrat për na i çesin, këtë çka kanë punuar gjyq këtë korruptuar. Çfarë shteti ki? Unë nuk e di ç'i dojnë me hinë në Evropë këto. Në Evropë, nëse kanë Evropa kështu, ma mirë të Europë, se sa Evropë. Walladhina la yashhaduna zur, wa idha marru bil lagwi marru kirama. Edhe ata se njerëzit janë mësuar me bë gjëra të kota. Mirë po besimtarët to i ruhen këtij gjërave të kota. Dhe kur kalojnë, prapë majnë veten. Të na një fjalë e jargoni popullit, se hajnë forën. Apo atë kështu njerëzit. Pra besimtarët duhet me rujt veten e vet, me nderu veten sikur e ka nderu Allah subhanahu wa taala. Walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yahirru alayha summan wa umyan. Pra edhe këta besimtarë janë ata të cilët kur përmenden ajetet e Allahut, ata i këto i përcjellin këto përmendje, i përcjellin me shumë derë edhe nuk bëhen shurdh me meca. Kur duhet me mbrojt fejen, të partë i gjenë. Kur duhet me nderu ajetet e Allahut, këtu i gjenë. Asnjëherë nuk tallen me fejen, nuk tallen me ajetet e Allahut. Se dhe njëherë për ndodhë njeriu pa dije, dhe njëherë për shofmi njeri i mirë, i moralshëm, i sjellshëm, mirë po bjen dhe njëherë në një situatë po tallen me fej, me gjanat fejes. Tallja me gjërat e fejes qëtë për feje. O janë ndishme, sensibile shumë, duhet me qenë shumë i kujdesshëm e njeriu. Sigur, është një shembull për përmendim, edhe. Tha, hoxha njëri, tha, hoxha, a ban një pyetje, hajde hanë një koftë, kur së më kanë vetat, hajde të shothën, në një pyetje mësë është hajrë. Tha, kina bisedu, tha, diçka na këtu ma mirë, për na del në xhehenem me shku. Stakfirullah. Qaq me guxim në xhehenem, ai Malikin, Mikaili, thënë, kur e ka pa xhehenemin, pi atër s'ka mujt me keshma, pi trishtimit. Veç pëse e ka pa. Këtina për del hesapi, thot, për na del me hinë xhehenema. Po hajë, si u tul kjo matematik. Po ju, që shpëthoni xhenet, çfarë njerëz i kanë me hi, kur kush njofshëm as njani, edhe. Këtë që ato të njofshmit, që të figurat ma vipa, këtë në xhehenem. Na mirë me shkua gjë, që ato ndryshën që atë ekin. Stakfirullah. U tërqef likura. Edhe sërë që i përmendit, më zë një frikë, edhe. Qysh, më thonë, për familjeve tona, kësi biseda me ba. Kjo lejet se jasi, po kësi bisedat qesin edhe prej fejes. Allah në arë. Njani thot, Allah i ka bon 2 melek të mi shkryt veprat. Që kish ka i shkryt thot veprat e mirat e ona është në pushim. Lirisht në të merë pushim. Pse, se unë kur zbet mira, këtë këqia bëj. Allah në arujt atë. Pastaj besimtarët, si që thamë në fillim, janë të lidhur ngusht me lutjet. Thot walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Besimtarët janë ata të cilët në lutje thojnë na dhuro o Zot, na dhuro neve të kemi bashkëshorte të mira, të udhëzuara, të devotshme kështu. Edhe pasardhës të tonë kështu ti kemi që të jenë kënaqësi për syrin tonë, për syrin e besimtarit, apo? Waj'alna lil muttaqina imama. Dhe neve të na bën udhëheqës për të devotshmit. Në këtë jetat janë të lidhur në devotshmëri me njëri tjetër. E pastaj thot Allah subhanahu wa taala ulaike yujzauna al-ghurfata bima sabaru. E çdo besimtar kanë më shpërblye el-ghurfa, që është përmend këtu, e ka qëllimin grada më e lartë. Çdo besimtar që u përmendën këta ajete kështu, kanë më shpërblye me derexhen më të lartë. Inshallah Allahu na e bën nasip. Thot, si kanë mëri këtë, thot, bima saberu, këta kanë bë sabër. Që kjo është ka e përmenën deri tash, pa sabër nuk mërijet. Që është ka s'ka sabër, së një mërin këta gjërë. Sabëri është, dhe me thanë, e vërtiti më i madhë, adhe që sebeb për me mëri të këto gradë.
wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Çka e përmenda me lek t'i presin me selam, me përshëndetje, thotë wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Që ati kanë me ndigjuar përshëndetjet e melekëve. Kanë selama, kanë me përshëndet me selam, kanë muhabit me lekt. Qish mrinën këto? Me shpëtu prej fitneve të dunjajës e më bon me përjetu këtë qast me hinë gjennet. Khalidina fiha, ati do t'jenë përgjithmonë, hasunat mustaqarra wa muqama, vend është me i bukur i vend. Qëndrimi, pozita ma e mirë, do t'jetë për ata, vend ma i mirë, ma i kanshëm, që Allahu subhanahu wa taala ka përgatit për njerëzit. Para mendon një dietar thotë, në dunja ka gjana shumë bukura. A ka është, me të vërtet, ka shumë gjana të bukura. Kush i ka bën këto? Thotë njeriu. Edhe po habitmi na. Ai kur të është ai programi për keret, kanë dalë keret reja. Qish po na shkan sini, lakmia, se aty ai pa adrenalinë, se shtëpia të mira ku po kallzojnë, rroba të mira, këtë po habitmi. Kush i ka bën këto? Njeriu për njeriu. Mirë, çka ju shkon mendja? Çka ka bën Allahu për njeriu? E thot në një hadith kutsi, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se Allahu azza wa jalla thot a'adtu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi ahad minkum. Thot kum përgatit Allahu azza wa jalla, kum përgatit për robërit e mi. Gjëra të cilat as syri se ka pa, as veshi se ka ndëgju, as i ka shku mendja. Ka shumë dunja të gjashme, dunja shka në gjashme në gjennet, ama ka do gjana shka do të befasohesh. Ato as syris ti ka pa, as veshi s'ka ndëgju, as që mujti mi paramendu dhe njëherë. Ato janë befasi, inshallah Allah, na befason na. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, pra përsëri lutja. Jeta jonë është këtë shumë ngusht e lidhur me lutje, mes neve dhe Allahut. E Allah subhanahu wa taala thotë kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Thuaj o pejgamberin, Allahut nuk i vjen liran me ju lëm çat gjendje që jeni, po mos ishte lutja juve. Nëse nuk bëni lutje, Allah subhanahu wa taala ju lën në çat gjendje. S'u ndryshon hiç. Lutjet u ndryshon gjendjen. Fakat ka dheptun fesohu fe jakune lizama. Nëse gënjen njeriu për gënjeshtron fejen e këtë që Allah subhanahu wa taala gjitha argumentin që na i ka dhënë neve. Atëherë njeriu, më thonë xhehenemi i bëhet një prej, më thonë, jetës tij. Dhe të metet aty për gjithmonë dhe s'ndahet për saj. Mirë po, këto lutjet që kena mësu prej Kur'anit, prej hadithit, prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse i instalojmë në jetën tonë dhe i përdorim dhe i praktikojmë, i bëjmë gjithë pandashme prej përditshmërisë tonë, wallahi Allah subhanahu wa taala nuk ta çon këtë lutje bosh. Kemi apo hajrin në dunja apo në ahiret. Kemi apo hajrin, inshallah Allah subhanahu wa taala na bën prej atyre besimtarëve që i ka përmend këtu, e na bën prej atyre që jetën tonë vazhdimisht të qenë duke i lutë Allahun, Allah inshallah na ndryshon gjendjen, na i bën më të mirë në dunja, një ditë kur të ringjallë krijesat, neve ta ringjallë në shoqërinë e pejgamberëve edhe robërve të mirë. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.